bëtë me dije analizën për zhivet e 25 prillit dhe theksuat se në muaj shtator do të ketë një analizë të brendshme. A është bërë kjo analizë dhe në rastin e zotit Luan Baçi, përse nuk bën zgjedhje në fier dhe emërohet një tjetër drejtues në qarkun e fierit, meqense ju mbështeteni edhe nga 95% e bazës? Në fakt mbështetja ka shkuar 97% tani që flasim. Ndërsa çështja e Luan Baçit nuk ka lidhje fare me këtë që thoni ju dhe as me atë që fatkeqësisht është raportuar nga ndonjë hapësirë mediatike. Luan Baçi ka dhënë dorëheqjen një vit e gjysmë përpara. Komandimi është bërë pikrisht në të mirë të mirë funksionimit në atë degë, siç do të bëhet edhe në degë tjera ku kemi vakancat krijuara për shkak të përcaktimeve statutore dhe rregullave që rrjedhin nga këto përcaktime statutore, siç ishte rasti i dualitetit kandidat për deputet, në këtë rast deputet dhe